Në vitin 1960 u nis në një udhëtim të fështirë 28 ditor me anije përmes oqeanit paqësor drejt shteteve të bashkuara. A i kishte me vete vetëm $2,000 për të studiuar në Universitetin Shtetëror të Oklahomas. Në vend që ti përdorte parat e ti për të blerë gjëra praktike, si ushqim, vjeshe dhe libra, a i e përdori pjesin më të madhe për të blerë një BMW të përdorur. Gjatë ditës studionte ingjineri dhe gjatë natës punonte si barist. Kur i mbaruan parat, shkoi në Los Angeles, ku gjeti punë në një kompani ingjinerike. Përfundimisht, kompania sponsorizoi që a i të merte green cardin. A i kurseju ma fjueshën para për të sjellë vlezërit, motrën dhe nënën e ti në Shtetet e Bashkuara. Imat pati një karrierë të gjatë si ingjinier. A i nuk që kur i pasur, por u afroi fëmijëve të ti mundësi që a i vetë nuk i kishte pasur kur. A i pati një jetë me aventura dhe që gjithmonë krenar që ishte Amerikan. Sot festojmë pavarësinë e një vendi të madhë. Si e masim madhështinë e një vendi? Babaj dhe nana ime si shqiptarë do t'ju thoshin se ne një vendi madhë me shumë punë dhe sakrificë, një mekanikë dhe shoqja pastruese të dy me prejardhje shqiptar, mund t'i rrisin dhe t'ju apin shkollë 4 fëmijëve. Në një vendi madh, mund t'i rrisin ata fëmijë edhe me vlerat tradicionale shqiptare, bukë e kryp e zemër të bardhë. Në një vendi madh, mund t'i festojnë jo vetëm domethënien e 4 korrikut, por edhe 28 nëntorit. Do t'ju thoshin se në një vend të madh, djali i prindërve emigrant mund të bëhet prokuror. Një prokuror që mund të ardhë për para gjykatave të nderuar dhe deklaroj me krenari, "My name is Xhon Juncaj. I represent the people of the United States of America." Heronjë të pavarësisë nuk nderohen me fishekzgjarë që dritojnë qiellin. Janë kalimtarë. Jo, si Amerikan krenar ju them se heronjët e pavarësisë nderohen kur premtimin e tyre mbahen, premtimin për mundësi barabartë për çdo qytetar të bëhet edhe në të ardhmen.